Majoranca mendon se tek lëvizje politike e opozitës për djegjen e mandateve të deputetëve, fshihet përpjekje për bllokimin e zbatimit të reformës në drejtësi, por kreu i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja tha se askush nuk mund ta pengojë këtë reformë. Me mandate djegura apo me mandate plota, një gjë është e qartë. Kuvendi i Shqipërisë i takon vetëm t'jap suportin e duhur financiar për funksionimin e këtyre organeve, por nuk ka asgjë që i pengon reformën drejtësi dhe ngritjen e institucioneve të reja drejtësisë. Deklaratën kreu i ligjeve e bëri gjatë mbledhjes ku diskutua struktura e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe atij të prokurorisë për drejtuesit e dy organeve, Naure Dallagami dhe Gent Ibrahimi. Funksionimi i këtyre institucioneve me burime të plota njerëzore është i rëndësishëm për zbatimin e reformës. Se Këshilli sot duhet të fillojë funksionimin me burime minimale njerëzore dhe materiale dhe të rrisë këto gradualisht me kalimin e kohës. Këto vlerësime do të ishin të vlefshme nëse gjithçka do të kishe shkuar si pas parashikimeve dhe afateve ligjore. Sot ashtu, sfidat dhe prishmërit janë shumë fishuar. Ne na duhen kapacitetet të mjaftueshme. Pa dyshim që dhe ka një problem mentalitetin e këtë pikë, shpesh institucionet e reja që krijohen ka një qasje minimaliste tek propozimet e tyre, duke qenë të vetëdijshëm për edhe kufizimet financiare dhe buxhetore, por ndoshta është koha për të bërë një hop në këtë pikë. Do të shkojmë vendi për të filluar gjithmonë me këtë qasje minimal dhe pastaj për të pasur atë inkrementimin vit pas viti, sepse nevojat tona janë tani. Komisioni i ligjeve vendosi që struktura e kolegjes të përbëhet nga 125 punonjës, ndërsa ajo e KLP-s nga 65. Për faturën financiare do të kujdeset qeveria, e cila do të vendosë për fondin e posaçëm për këto dy institucionet e reja. Nga Elbasani, kreu i grupit parlamentar socialista Ulan Balla tha se strukturat e reja të KLG-s dhe KLP-s do të miratojnë në seancën plenare të sejntes, ku opozita pritet të mos jetë e pranishme, duke forcuar më tepër qëndrimin se qëllimi i opozitës është bllokimi i reformës në drejtësi. Bojkoti i opozitës lidhet, për ata që ende nuk e dinë, lidhet me përpjekjen e fundit, atë mund të goja, bëhet me përpjekjen e fundit për të bllokuar krijimin e institucioneve drejtësisë. E kanë kopë, sepse askush nuk e blokon do të krijimin e prokurisë speciale antikorrupsion dhe ngritjen e byrosë kombëtare të hetimit, e cila do të hetojë korrupsionin e gjithë këtyre njerëzve 28 viteve më radhë. Zyrtari i lartë socialist deklaroi se asnjë parti politike në Shqipëri nuk ka të drejtë të dëmtojë perspektivën europiane të vendit.